Tule Juelen, e di qa më tha, ta ka thënë Rogerti, tha, me bo buxhet personal. O vlla, thash, unë jam Jo, çun big e mjesit, unë s'kam fol, thash, me Rogertin, qa mendon ti se është Rogerti? I thash, a do i ndani 5 cigaret njësoj, po, tha, po jo, tha, sapin ti, i thash, a do i ndani po apo jo, që ta bëj personale? Jo, tha, ti Më ka heq buxhetin personal, qa të drejte ka ai si lider me më heq mu buxhetin personal? Qa inati ke ti ke Juela? A të kam dhanë unë ty, unë kurrë s'i kam dhënë pikë shprese, unë dhe dasmën i thash, oh, Stenaldo, në qoftë se dasma mund të bëhet, mund të bëhet realisht simbolike, po unë nuk e bëj, sepse nuk e bëj, dhe ma ka përdor kundra, duke, duke më thënë që ti ke përdor dasmën, oh, kush tha për dasëm po ty, kush të tha po, e tha vetë, me gojën e vet me Edisen, që do martohet, martohu mor, jepi, gjë shumë e bukur për show, Me që the deri dje që për show ti se bën, tash ndrove ide e bën. Ja le diku aty se. Vjet Ankola mu kap me Juelen. Po i ko Ankola man. Po qa u kapa me ty, me se kuj di që bëhet aty. Qa po bëhet aty, me tregu që qa? Po jo më të gërë shko shi... E kam bo banjon nxizë, po qa tregohet, qa u bo, qa di ti pa, qa Me dur të mia vëcën, kështu pastru, gjitha. Po qa dusha për mu. Ju duket çdo gjë. Jo, jo, vllai madh. Ore, po të pyes. O, Rogert, unë nuk mund të bëj punë të rënda. Unë nuk mund të mund të mbaj pesha punë të rënda. Kjo gjë është e ditur, e di dhe vllai madh. Mos ma bëj barin pis se e kam pastru, po të them. Të kam la bomba unë ty. E shof që e ke pastru, tha, qa ke? Tha është gjë ti që se ke pastru? O Tano, po ta që, a kemi këtë këtu, ty, u S'kan ato guxim të rebelohen. Janë 15 vetë E di pse s'kan guxim të rebelohen, Rogert. Po ju Kanë guxim të rebelohen sepse kanë frikë tani që publiku çmenet për Stenaldon edhe kanë frikë t'i vehen kontra Stenaldos. Jo, se Njerëzit. E di pse këta këtu? Banorët. Sepse kanë hall se ai kthehet me gjuhë shumë poshtë, ro njeri dhe s'i kthehet dot. Po. Se ku ta kapin atë tash? Se po u kapet do t'i thush i llaf që s'duhet t'ia thush. Pa tjetër më. S'kan guxim mor. Po. Du ta majnë mirë, thonë se si dihet. Se ku kush është ai? E din se i ashpër është ai. Stenaldo shumë i ashpër. Jo vetëm atë, po është lider që të ketë i sfidë tani për nominim. Është i ashpër, o mirë, është i ashpër shumë. I ku favori aty? Në qoftë se ky Rogerti e bën realisht vetëm për lojë, a më kupton, ky e bën vetëm për lojë me përdor ato gjana që përdor, lojën e rëndë. Që unë i kam thënë është e gabume. Qa dush ti, qa do ti të do? Qa do ti të bësh? Ku di unë qa do të ti? Po i saj më do rrim, qa do ti, qa do bësh për mu? Atë që po bën. Pa mi atë mos e bo pra. Kat. E, i, iku favorizimi ati to, zotri. Se ik, ik të mali, o, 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 o. Po të rritën nominim. Ku është testu mali, më shok? Më thuj, ku është testu mali? Po Brikena është testu në herë nominim, kur? Po, ka qenë. Kur? Kur? Ka qenë. Apo s'ka qenë? Ka qenë me, jo. ku ka qenë gjithë shpia? Brikena më, ka qenë java parë që kam ardhur. Ku ka qenë gjithë shpia? Edhe? Qa? Po Brikena nuk ka rëndësi më që na fut Brikena, unë po them mali. Gjithë gjithë shpia. Po Jam të thënë... janë këto që janë të mirë të nuk hiqen kurrë. Më fal, fakti që s'është testu ndonjëherë me nominim. Që në këtë rast do jetë Egi, për shembull, kupton? Ah, ku ikën gjithë shpia, ku ikën gjithë shpia. Si qiku Aleksa, mo? Po, pra. Si si vjen zorër të merret me Juelën, ul Juelën, ul Juelën, vër, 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 më ka bo ke banjot, unë të pastruaj vër, vër, vër për Juelën. Ka dhe arsye tjera kur të thotë gjithë shpia. Ikën një banor. Ti kthehet një njeriu kaq ashpër.